ora vendin e parë. Falenderimi të kohë vetëm Zotit. Kush e mund të shihë këtë? Kali Bela ka step system. E pronale chip di bot mi bën ti. Sa ekipe marrën pjesë? Ekipe janë gati 7 ekipe. Kosovës, të Shkodrës, Tiranës, Vlorës, ka goxha ekipe. Ti falenderoj çifte, falenderoj. Kush e organizoi atë? E chip di bot. Me chip formali më bukur. Ti eventi kemi lunën kampione cila do të përfaqësojë qytetin e Fierit. Me pronarin në gjip Miguel Pico dhe kalor se Eduard Cinga, i cili le shumë për të shruar Eduard, i në përshëpes që këtu nga Eduard, jenë nona. Pashtoj pasaj me kalor së tjenë me dinën, me pronar Halil Kajlic dhe kalor së Selman Kajlic, të cilët pregatire shdo tit në rrugët në breketin e Darzezit. Kemi pasaj Bilali, Pizu me kojt, dhe me kalor së Kalosh të tjërnisë. Këtë pasaj përfajsojt me Kalin Marason dhe pronar Klajdi Tana me Kalosh Ekli Sambo. Kërse me Malia i përfajsojt me Kojt Sheik dhe Justin dhe pronar Aleksandr Sadikaj dhe Kalosh Leonard Vaziu dhe Gerald Mucha. Leta shuja nga kësë spektakë që rralë herë do të qytetë në Darzresë, të në qytetë e tjejë, po Fjerakët e kanë bati tonë trofeo dhe kupën. Le bëjmë pak ty pozitik për Fjerakët pa në ndërsuat të tjerë, po fitot të gjithmonë me njëri dhe shpeson që të tari kampion edhe me njëri dhe të tjerë pak atë tabur. We'll be right back.
Kim e fort participimin e cili kanë ndërtuar sot në lidhje me çështjet e vjetra të gjithë. Bravo Kim, na kënderuar. Gjitoj kupa, gjitoj. Të vinë kupa. Të pregatitem. Të pregatitem galoperët. Qëmimet e galoperëve. Të kuajme të shkërsis. Të gara e shkencis, dëmin e pasi që dime dhe vete presme dhe dërëfit e pak atmosferë, ishte kalin e gjithizën Step Sister. Njerë se kamon, e kamon! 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 Njerë se kamon! 22 vete për... Qa? 22 vete për korona basi, pasi që kamon një shuar të garë. Dhe vendi i tretë vete për lipizim të galopert. Vendi i dytë i takon Corona Bus. E falenderojmë për pjesëmarrjen që kanë ardhur në Kosovë. Pronar Behar Saliu. Vendi i tretë i takon Bilali Tipizëm. Bravo! Vendi parë, kalosh si vendi parë të galoperët, Eduard Singa! Hadi edhi, që shë vendi të meritor, e galuar gjithë posë, që e emocione të gjithë posë, e tonë më kukën më të njëpër, e tonë qime të api kukën të avërin të orën të ndër, që e shë në të njëpër, që e vendi tre që dhjejë të prezent, vendi të gjithë, Ate edhe vëndi tret, vëndi tret. Gali i pisëm, vëndi tret. Vëndi par, galoper 1500 euro, vëndi tonë në qikë pipo, me kalonë, dhe duar cingën, i duar të këtë një prori të postë. Bravo, e gjenë, atë ndarore. Vendi dytë, vendi dytë është Corona Pass, një do të rëkite për Corona Pass dhe përëndje që shë pjesmarë. Vendi tretë Pilali Tizim, një do të rëkite për shta, për pjesmarë e dyre, dhe mirashe dhe neve të tjera, jeni nona, jeni spektakë. E galopert i takon Bilali Tipizëm me kalorës Antonio Gjini. Ta gëzoj! Sa të dëlojë të tërë të gare shpërësis të gare galopertve. Ka këta zesë nga shumë të shumë të shumë. Sa rohëm, do të ka këmë edhe në gare të tjena. Ta një të këtë gare të kumë me të gare të rezitetës. Thank you.
e dytë. Kalon si Aurora Plus. Organizatori i garës së rezistencës. Dhe na kanë nderuar në të gjitha gratë që kanë marrë pjesë. Unë jam shumë i kënaqur personalisht edhe të doja që të gjithë të dalë në këtë klasie. Ju jep përshëndetur pronëritur Paul Lodhër, se ka ka qenë falë të ndaluruar në fitore. Bravo, edhe ti. Yeah.